Pa debatet të gjata dhe pa amendamente, kovendi me 28 vota për 36 kunder dhe një të përmbajtur mbrëm miratoj ndryshimet kontestuese të kodit penal. Ndryshimet në, në kodin penal që parashikuin heqen e vepres penale për keq përdurimin e parave shtetrore për tenderë si dhe ulljen e dënimit maksimal me burg për bashkim kriminal nga 10 në 3 vjetë për të gjitha rastet që nuk kanë akt vendim të plotfyqishëm, kanë shkaktuar reagime të shumta në opinion, kurse opozita i vlerësoi si amnisti të fshehur për krimet e pushtetit aktual. Nga kritikat nuk është kursyër as edhe Livica. LSDM dhe, dhe bëdi i votuan për amnistimin e krimeve të tyre gjatë të gjasht viteve të kaluara. LSDM dëmë dhe bëdi i gati për opozit. Edin se nuk do t'i kenë në kontrol gjykata dhe duhet të përgjigjen për krimet, për këtë shkak ulin dënimet. Levisa në vend që të votoj kundër amnistimit e krimeve të lësë dhe ata u ndihmojnë. Por Levisa thot se vëmëllot dhe pëmëneja bashk me lësë dhe BDI i në bëri kuorumin për amnistimin e krimeve, si pas tyre në kuvend vetëm Levisa ka qenë opozit. Të pëmëne, lësë dëmë, si kurse edhe para ndryshimeve të imponuara kushtetuese nga marveshje e prespës, sërish ndryshuan kodin penal, si një marveshje politike, për të mbrojtur u e korruptuar partijak, si dhe për tentativ të sërishme për imponimin e ndryshimeve kushtetuese për bulgarizimin e Macedonisë. Me procedurë të shkurtur dhe, dhe me flamur e Evropian, këto ndryshime të kodit penal, qeveria i dorzoj me arsiotimin se ndryshime që janë të domozdoshme me regulativat Evropiane, veçanisht me ligjet Gjermane. Në kodin penal ka 422 vepra penale për të cilët mund të përgjigjet të se cili që do të shke ligjë. Ma tje edhe ne, juristi më mirë tani do të hapë ligjë dhe do të shes se njëni 353, paragrafi një, a skend nuk do të falë nëse keqë përdor autorizimi e zyrta. Ma tje edhe gjatë funizimit publik. Ndryshimet kontestuese të kodit penal do të hynë në fuqi në ditën e nëntë të publikimit në gazetën zyrtare, derisa ndryshimet tjera që propozojnë duhet të hynë në fuqi 6 muaj pas miratimit.